Të ndëruar shikues, dita e sot me shënon dhe 75 vjetorin e krijimit të Këshillit të Europës, mbi cilin janë realizuar dhe janë organizuar disa aktivitete. Ne do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype nga Strasburgu me Monada Mehmetajt. Përshëndes Monada, faleminderit për kohën dhe mundësinë. Faleminderit edhe juve. Jemi këtu në Strasburg, janë përpara Teatrit të Operës. Pritet të fillojë ceremonia e 75 vjetorit të festimeve të Këshillit të Europës, ndërkohë që presim 46 ministra të jashtëm të vendeve anëtare në këtë këshill që të jem pjesëmarrës. Ceremonia do të fillojë në orën 17 deri në orën 19. Pritet të ketë fjalime të rastit, ndërkohë që do të ketë dhe grupe rinore, të cilët përçojnë mesazhin e vazhdimësisë të Këshillit e Europës dhe dorëzimin e stafetës dhe trashëgimin në duart e të rinjve. Ndërkohë që nesër pritet të jetë mbledhja e Këshillit të Europës dhe shikohet që në agjendën e nesërme deri më tani nuk është përfshirë çështja e Kosovës, ndërkohë që jemi fiks mbas një viti dhe i samitit të Rekjavikut. Po, qartë, çfarë është parashikuar? Monada, the pak më sipër se prej orës 17 deri në orën 19 do të parashikohet edhe ceremonia. Në fakt, përgjatë këtyre 75 viteve të krijimit të Këshillit të Europës, çfarë mund të themi si historik të saj, kush është qëllimi kryesor i këtij Këshilli dhe çfarë janë përgatitur në fashën orare 17 deri në orën 19? Po, gjatë gjithë muajit, me rastin e 75 vjetorit, janë zhvilluar aktivitetet të ndryshme dhe ajo që është për të nënvizuar është që në qëndër të gjithë këtyre aktiviteteve kanë qënë të rinjtë deri në moshën 25 vjeç. Ky është një investim i Këshillit Europës për të ardhmen. Ndërko që pritet që sekretarja e Këshillit të Europës të hapi këtë ceremoni dhe do tjetë pikërisht Madame Maria Bekovic Buric, ndërko që do tjetë Odoro Rusoflos, presidenti Asambles Parlamentare që do të vazhdoj me një fjalim tjetër. Më pas do të kemi një prezantim të një projekti, të kemi besim të ke ardhmja, ndërkohë që do të kemi Ministrën e Fundve të Jashtme të Gjermanisë dhe orkestrën e cila do të ekzekutoj disa pjesë orkestrale, ndër këto sigurisht edhe himnin europian. Do të shikojmë me shumë interes nëse do të kemi një shtesë për çështjen e Kosovës, e cila do të ishte e mundur që të ishte në mbledhjen e nesërme, por me sa po shikojmë unë deri në këtë moment nuk është e përfshirë në agjendë, ndërkohë që ishte lënë një takim dy palës, midis palës kosovare dhe palës serbe, pikërisht më 16 maj këtu në Strasburg, ishte deklarata pikërisht e Albin Kurtit i cili tha se ne takimet nuk i bëjmë në Strasburg, por i zhvillojmë në Belgjikë, ndërkohë që pra në Bruksel, ndërkohë që kjo ishte një deklarat shumë domethënëse nga ana Albin Kurtit, nuk ka të bëjë as me Strasburgun, as me Brukselin, ka të bëjë pikërisht me përkrajen të cilën ne dëshironim që të kishim pikërisht nga grupi i shtetit francez që përfaqësohet si në Këshillin e Europës, ashtu edhe në Bashkimin e Europian. Në fakt, Monada, një nga çështjet kryesore, edhe pse Kosova ende nuk po kalon në Këshillin e Europës, duket se mbetet edhe çështja e krijimit e asociacionit të krijimit të komunave me shumicë serbe. Është kjo arsyeja pse nuk do të jetë në rendin e ditës së mbledhjes së nesërme? Të lutem edhe një herë se jam në terren edhe për shkak të internetit. Të paktën deri më tani, ndërkombëtarët theksojnë rëndësinë që duhet që Kosova të krijojë asociacionin e komunave me shumicë serbe në mënyrë që Kosova më pas të aderojë në organizata ndërkombëtare siç mund të jetë edhe Këshilli i Europës. Mund të jetë kjo një arsye pse nuk është parashikuar në rend ditë të mbledhjes së nesërme në Këshillin e Europës çështja e Kosovës? Atëre pytja e madhe është kjo, a e ka paranuar Serbia pavarësin e Kosovës? Kjo është pytja e madhe, këtu konsiston gjithë shka. Me gjitha të shohim që nga ana e qeverisë të Prishtinës, themi se kemi një vijushmëri.
në të gjitha takimet kemi një dëshirë për dialog, ndërkohë që kjo i mungon palës serbe. Kam qenë prezent kur kryetari i kuvendit të Kosovës bashkë me një staf shumë të nderuar dolën nga takimi që kishin me antarët e asamblesë të cilët ndodhen në Këshillin e Europës dhe mendoj që pavarësisht se bisedimet janë sekrete, besoj se ata ishin të bezmatuar. Shohim që nuk ka atë përkrahjen që kishte në fillim pikërisht nga Franca dhe nga Gjermania me antarët e asamblesë franceze. Unë kam diskutuar live edhe mendojnë se është shumë shpejt që Kosova të aderoj në Këshillin e Europës. Por mendoj se Këshilli e Europës është organizata e cila duhet të jetë në përkraje të gjitha reformave, sidomos në shtetet të ereja dhe të përkraje të gjithë shtetet, por sidomos në reformat të cilat do të ndërmarë dhe ka marë Kosova, Këshilli e Europës do të ishte një mbështetje shumë e madhe. Qartë. Mirë, unë da faleminderit për këtë komunikim, sigurisht nëse do të kesh mundësin vazhdim, do shta do të kemi të tjera komunikime edhe për të parë edhe ceremoninë. Faleminderit për të mbarë në vazhdim.